U rikthyem tani dhe Xhilio Lahabëriku, jepi një përparë se të lutem. Është gati për të gatuar. O do e marrë seriozisht të punë ose ka? Jo, do e marrim seriozisht për normale. Bravo ti, ti qen ke vajzë që mund të rebel. Do e provoj veten që edhe mund t'ia dal edhe pandimën e dhe lidh përparë. Pandimën e shefit ekzekutiv. Sigurisht më ankohet që un kam një vit e gjys, dy, çaj një vit e gjys, dy vjet që nuk gatuaj. Gjithë përparë se ka rrit për shumë të gjatë. Që nuk gatuaj. Ne përpara, po. Moj Gigliola, rebele rebele, por ti kërkove për parëse. Normal. Êshtë e regullë, pëse që kujtove ti direkt? Jam korrekte, jam një akrep shumë... Akrep dhe ti? Se kusht tjetër? Gjusë për e njerëzve që njo? Akrepët janë shumë të sakë, dhe gjyra që bëjnë. Kjo është të vërtet. Edim, edim. Control freak. I kemi i shpi. I kemi vërdal. Tani, po, në zirë talierën, ndërkohë në do thëmë përbërësit që të duhen, dhe pastaj vjojmë. Atëherë, Xhiliola do të gatuaj tani pasta me vongole dhe brokoli, një recetë të cilën e ka provuar nga Duart e Bashkëshortit të saj. Po, prit, moj të themi njerë përbërësit, moj zënjë. Prit, moj zënjë, po të hangë Duart gatuar. Pra një recetë që e ka provuar për e të parë nga Duart e Bashkëshortit, ja ka vjedhur si recetë dhe do të bëj sot me ne. Jo, mirë, ka dhuruar. Po vjedhur më pëlqen shumë se dhe kjo vjedhja e zemrës. E ka marrë borç. Ka marrë borç. Duhet makarona, zgjidhni sipas dëshirës tuaj. Ne kemi zgjedhur linguine, është më e mirë më e përshtatshme për këtë recetë. Ju duhen vongole ose moluskje quhen ndryshe, po vongole përdoret termi i përhershëm. Ju duhet gjithashtu brokoli, djath parmigiano, krip, piper dhe vaj ulliri. Kaq, edhe verë. Po, edhe majdanoz. Po, edhe verë. Edhe verë dhe majdanoz. Bukurie. Një, tani po. Po, fillo tani fillo. Kërë të bëjmë të parë? Atërë, si fillim, kemi fën ujnë të zijej, normalisht. Po, jedhë makarona? Jo, prit. Në fillim, me ujnë e brokolit, okej. Në fillim, do vim qik brokolit të marë një... Një gjurë. Fjesht të zbutem pak. Fjesht të freskohet pak. Ka ishë po fusim neve nga brokolit, se do bëjmë thjesht dy pjata. Okej. Po, se për ne, mirë e kemi nduar. Mendoj që ka që është e përstashme. Këto e largojmë që tu t'i kemi brokolit sa t'i lim pak. Ndërko, nizim ato, nizim t'i ganin. Me vaj ulliri? Në fakt, të shtypin. Kusht do më ndërkojmë? Vaj ulliri do këtu? Po, vaj ulliri. Do hudrë? Në diskutohet. Hudrën sa po të aromatizohet pak, për të më aromatizuar. Ato duhet... Kë julka është bo... Duhet të rinë mirë, dhe më të nukur, udrat, po në fund farë do t'i heshim, se më si qëllon dikujt. Ka njërës që i përqim, po unë që më qëllon gjithmonë, dhe më dhe se burri jemi lënë. Nuk është se më shion dhe aqë. Ti të qëllonë? E shtipim pak që... Pra, o Xhiliola tani, po edhe të gatua, edhe t'i rruzë shturin, nuk di për zotin. Unë dhe shumë zonjat të tjera që nuk e kemi këtë fat, po të shojnë pak vëngër tani. E ka përdisin pak bash, e kemi ndezat të zjarën? Po, e kam ndezur. Oke, kemi një tip garush dhe, edhe kjo bëm po. Jo, këte ka marrë për pasën, po t'jap një gjithë tjetër. Oke, nga to me vërima, që të ishim brokoli, se brokolit parë nuk duen që të Një fjallë këshu, populorë shëfara. I hishin këto, po. Edhe kemi gati për të futur pastën. Po, cila ka qenë receta që të ka vjedhur zemrën i dashurit? E mban më? Zdo që ka të bëj me pastën, në faktë, unë jam një pasta lover. Ndaj, gjëllë i gjëje që ka të bëj me pastën. Me veçanta më e mira që të bërë? Nuk e mbaj mënd, po më besoj ka qenë për të lijen time të parë, që kishim tipit një muaj së bashku, dhe unë vendosa të ftoja 10 veta në shtëpin time për dark. Dhe i bëri një super, me pjatë parë të dy, të tre, do më dhe një super dark, tip azjatike në thonjë. Do më dhe me krudo, me pesh, me gjyra, po jo tipikja e krudove që hajmë. Ishe pak më krudo, thjesht me pak marinim, du më thë. Nisa, ajo ka shenë basë se hera që më thash, this guy, kuj e ka gjetur? Këtë qënë, e dinë, bërë dhe për në grënë mirë dhe më respektoj para shëqërisime. A, bravo, ja, shikon? Mendoj që ishte shumë hapi rëndësishëm aji. Jo, pa tjetër. Aji, të mendosh thellë, aji ishë momenti që më ka bo për vete, kam për shtypin. E shë? Bravo, Quni. Dhe shuja vjen nga stomaku, por me... Oke, tu mendoj që kemi fillu të zi, hedhim vongullet, ose shiko, për këtë recet, mjeftojnë edhe guackat të tjera, mund tjene dhe... Edhe me midje mund të bërë, dhe është shumë okej. Po këto janë, mendoj më specifiket, ose si më ka pëlqyër mua më shumë. Këtojnë vongullet.
Okej, perfekt. Dhe i lëjmë që të... Ato t'i lëjmë që të hapen, avash, avash. Okej. Normalisht, dhe i ka përdisim pak. Këto kanë lëshuar shumë ujë që tani, kështu që kjo është gjë e mirë. Nuk kemi nevojë të rishtojmë ujë nga ajo i pastës. Po e përqin e bërsheve vërtet për vetëm. Jo, unë kam pas aftësi kulinarijet mira, por në momenti që njofa atë, normalisht që nuk e mora më mundë. Po, nuk lova më se e kisha në shpit. Por, ja që, ka marrë malli, e dini ju. Tani do marrim qik majdanosin, do të grim, këtu nuk jam shumë e mirë për shumë. Të dhjun, do ndimën tim. Po, hajde. Për të grim majdanosin. Hajde, grim. Po, shumë ka për grim majdanosin. Njëshin. Kemi number one, ja. Të kemi dhe majdanozit. Ndërko e shuajm pak vongëllet me verë të bardhë. Krip vetë makaronave do jedhi? Po, krip vetë makaronave, sepse këto lëshojm pak vetë vongëllet. Dekord. Janë vongëllet deti. Janë deti, ndaj... Ga dëti. Ndaj e kanë krip më brënda. Dhe do t'i lejmë që do t'i ka vërdisi normalisht këtu të tigani, dheri sa të i kifar aroma e alkoholit të përthithet, sepse nuk duhet të ndijet shumë. Po këtë po hapen që tani, kështu që po ecën shumë mirë receta. Shumë mirë receta. Dhe si që shini, zonja dhe zotërinj, kjo është një recet që bëhet shumë shpejt dhe të nderon, të mbush barkun, mirë, mirë, të lën shije të mirë, dhe nëse ke të ftuar në shtëpi, ti duke si kur ke bërë diçka shumë të madhe, po ndërkohë është një recet shumë shpejt. Po, pra, edhe kur në thanë që ti do të bëje pasta me vonë, gëllë, thash, unë shi Gjiliola, shi... Po, shi, tani në Itali kemi jetu. Edhe nuk, e ke qa. E kam qa. Ma oqë mua, sepse këtu do kape a i burin, këtu do kape e si e grive majdanozin. Ke shëqëri të mirë, o gotë, qa të fërë mund të të mbrojmë? Si të e mbrojmë, donë të arishtë, unë e di shumë mirë. Ninullën e gotës. Si, e kemi vën ninullën e gotës. Pa, e dua. Qëfar i këndonë? Unë i kam bazu këndu këto tipiket... Rock. Nina, o... Në fillim kjo. Pas e u deformu një të qikë shqiptarë që... Izi vogël, izi ti të kamami, dashur i kështë gjërash. Tani jam të kë... I kam fillu në t'i këndojt sa Guns N' Roses, Rolling Stones e gjitha. Po normal, të rita mësoj me karakter gozën. Po, e zë gjumi zakonisht, apo? E zë gjumi... Apo jep adrenalin më shumë, po përënë, se... Jo, e zë gjumi, sepse ajo më shëfë në kërëzitet më shëfë këshumë mu, qëfar për bëjë unë, e ke pa e së është... Edhe i duke më interesante, si që duke në atë gjënë që unë përbëjë. Tani, mund t'i edhin dhe qikë peperë këshu, në bazë... Unë kam qefë t'ja hezë piperin, sepse ja hedhe qikë të pjata në fund pasaj, po kjo është në varësi dhe të preferencave, kripa dhe piperin dhe t'a vendosim në tavolin dhe kushtë do më shumë të kripur, i kemi hedhur kripa më pasës.